Partia Demokratike mbetet sërish jashtë zgjedhjeve lokale. Lulzim Basha nuk u tërhoq nga vendimi i tij për të mos plotësuar dokumentacionin në KQZ. Ilirian Ciribashi nuk pranoi autorizimin nga ai që e quajti kryetari legjitim i Partisë Demokratike. Lulzim Basha, PD, dorëzon me njëra ankimim zyrtar. Pak minuta pas vendimit KQZ-s, Ilir Meta ka cilësuar histori të mbyllur që në 6 mars atë të Lulzim Bashës, kreu i Partisë Ilirista, se shtëpia e tij politike është e hapur për kandidatët e foltores dhe cilësoi koalicionin me Berishën thjesht një formalitet teknik. Ai tha se pas 60 ditësh rikthehet pluralizmi. Pas mbetjes jashtë zgjedhjeve të Partisë Demokratike, kandidatëve të foltores ushtojnë shanset për më shumë vota, por për këtë Sali Berishës i duhet të kërkojë një shtëpi të re. ABC News ka mësuar se një koalicion politik me Metën do të shtohet një marrëveshje teknike me parti të vogla për emrat në këshillat bashkiake. Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se erdhët në edicionin qendror të lajmeve. Këtu në ABC News, unë jam Juli Krisafi. Partia Demokratike mbetet sërish jashtë zgjedhjeve lokale. Lulzim Basha nuk u tërhoq nga vendimi i tij për të mos plotësuar dokumentacionin në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Ilirian Cilibashi nuk pranoi autorizimin nga ai që e quajti kryetari legjitim i Partisë Demokratike. Lulzim Basha, PD, dorëzon më njëherë ankimimin zyrtar. Këtë ngjarje ka ndjekur gjatë ditës së sotme me gazetaria jonë politikës pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Esion Akonomi, me të cilën unë do të lidhem pas pak. Esiona, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Ti ndodhesh ende në KQZ, të bëjmë një përmbledhje të asaj që ka ndodhur gjatë ditës së sotme aty. Në fakt, nga ky moment, fati i Partisë Demokratike dhe pjesëmarrja e saj në 14 maj si parti pjesëmarrëse në zgjedhje nuk varet më nga Ilirian Ciribashi. Tashmë dosja e Partisë Demokratike është në dorë të Iliriu Smajlit, Koli Beles, Elvin Lakos, e po ashtu edhe të dy antarët propozuar nga Partia Demokratike, Ledio Braho dhe Elvis Qefa si antar të kasit. Është pikërisht Komisioni i Sankcioneve dhe Ankesave që nesër do të nisë të shqyrtojë këtë ankesë. Por si mbritëm në këtë pikë? Ilirian Ciribashi, si komisioner shtetëror i zgjedhjeve, sot vendosi të mos pranoj kërkesën e Partisë Demokratike për të regjistruar si parti pjesëmarrëse në zgjedhje. Edhe pse ai e bëri të qartë se të drejtën mes dy grupeve të PD-s për ta përfaqësuar PD-n, ka grupimi i Bashës dhe PD-s zyrtare, duke i hequr çdo të drejtë të mundshme Sali Berishës, ai konstatoi se Partia Demokratike ka kryetar legjitim Lulzim Bashën, sepse ai figuron si kryetar në regjistrat e gjykatës Tiranës dhe si till ai ishte detyruar të firmoste një dokument, një deklaratë përgjegjësie në emër të Partisë Demokratike. Ciribashi ju dha 48 orë kohë demokratëve që të nxirrin Lulzim Bashën sërish në fushë dhe të firmoste në emër tyre, por është e paqartë nëse Basha nuk do vetë të firmoste apo nëse strukturat e partisë ato që kanë ngelur si strukturat PD-s nuk e lejuan ta bëjnë gjë tillë, por produkti është që ata zyrtarisht i thanë KQZ-s se PD-ja nuk mund sjell një firmë të Bashës sepse ai është një kryetar i dorëhequr. Për Ilirian Ciribashi, kjo përbën një mangësi të theksuar dokumentacioni dhe vendosit të mos e regjistrojë Partinë Demokratike në zgjedhje. Ky është vendimi i shkallës së parë nëse e marrim në hierarki, vendimi ankimohet në kas, e nëse kasi sërisht e lë PD-n jashtë zgjedhjeve, vendimin përfundimtar dhe të pakthyeshëm e merr kolegji zgjedhor. Seanca e sotme në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve po themi karakterizuar nga replikat, por replikat ishin më të forta pasi mbledhja përfundoi. Indrit Cefa dhe më pas edhe drejtues të PD zyrtare, Bardhi dhe Ali Beaj, e konsideruan një vendim politik të Ilirian Ciribashit, të cilin e akuzoi gazetari Bardhi si njëri të shantazhueshëm dhe që ka humbur respektin dhe besimin e Partisë Demokratike, por zoti Ciribashi u kundërpërgjigj duke thënë se ishte i keqardhur nga ato deklarata. Ju kërkoj që çdo vendim të tij ta ankimojë dhe ta fitojë të drejtën në shkallë më të larta, sikundërse ju tha se ai nuk ishte në presionin e askujt dhe nuk ishte i shantazhueshëm. Por unë njoftoj që të ndjekim një pjesë të replikave që janë shkëmbyer në distancë. Sefa foli këtu jashtë KQZ-s, zoti Ciribashi pak më lart në zyrën e tij katin e tretë. Vendos mos pranimin e kërkesës së Partisë Demokratike të Shqipërisë me kryetar zotin Lulzim Basha
për të regjistruar si subjekt zgjedhor në zgjedhjet e datës 14 maj të vitit 2023. I la vetes dhe i la Partisë Demokratike 48 ora fat për të plotësuar tmetat. Ju bë qartë nga ana jon që për këto tmeta që pretendon të komisioni nuk do të depozitohen nga ana Partisë Demokratike. Nuk ishte asnjë qëllim dhe asnjë problematik në komisionin e Partisë Demokratike. Komisioneri në atë moment që datën 11 ishte detyrim të mblidhte në seancë publike partinë politike dhe të shqyrtonte kërkesën dhe të jepte vendimarrjen, po të shikoni me vëmendje, ankimi në kas është depozituar në orën 17. Dhe afati për ndaljen e komisionerit në vendim ishte ora 11. Dhe është bërë qëllimisht me qëllimin që komisioneri të dilte me vendimarrje, të cilën nuk e ka bërë. Fakti tjetër, siç ishte dhe në seancë dëgjimore, që unë i thash komisionerit në mënyrë të përsëritur, vendimarrjet dhe kërkesat duhet t'i veçonte. Ti veçonte kërkesat në mënyrë ekstra-ligjore dhe në mënyrë të çuditshme, komisioneri bashkon dy kërkesa në një shqyrtim me qëllimin e vetëm që të bëj pengesë Partisë Demokratike regjistrimin. Dhe në rast se do kishim një vendimarrje për të regjistruar Partinë Demokratike, pala tjetër kishte drejt të ankohesh në kasë dhe në kolegj. Edhe kjo është në dëm të Partisë Demokratike. Të gjitha veprimet e komisionerit, të cilat janë ndërmarrë gjatë gjithë periudhe, janë vendime politike, të cilat nuk i shërbejnë procesit. Esiona, a nuk do të ishte më e thjeshtë për të shmangur gjitha këto debate dhe replika dhe këto ankimimet e vazhdueshme në kas, thjesht të vinte Zoti Basha dhe të firmoste? Do të ishte më së thjesht në fakt, duke krahasuar rrezikun më të madh që vjen. Pra, ajo që po shohim sot është rreziku që Partia Demokratike të mos marrë pjesë në këtë zgjedhje. Një kosto shumë e madhe, jo të ishte një kosto shumë e rëndë, duke i shtuar këtu në vëmendje faktin që kjo është hera e dytë që PD-ja mund të mos marrë pjesë në zgjedhjet lokale. Në vitin 2019, sërish për përgjegjësinë drejt për drejtë Luizin Bashës, i cili vendosi të bojkotojë zgjedhjet në mënyrë të paprecedent, Partia Socialiste mori nën administrim të gjitha bashkitë e vendit për jashtuar Shkodrën. Aso kohë ishte vendimarrje politike për të braktisur zgjedhjet. Sërish në këtë moment është Luizin Basha i cili duke mos u shprehur, duke mos vepruar, po shkakton këtë pasojë të drejtë për drejtë për Partinë Demokratike. Ne sot ende nuk e dim nëse ata që flasin në emër të Partisë Demokratike, kam ndërmend tu Gazmen Bardhin, Enketela Libejain, apo Indrit Sefën, ndajnë apo jo të njëjtin mendim me Luizin Bashën. Pasi Luizin Basha, njeriu që kërkohet, që diskutohet, për cilin edhe aludohet në këto momente, ka zgjedhur të mos flasë dhe të mos dalë nga stoli rezerv ku është ulur, të paktën të përcaktoj nëse është vendimi i tij për të mos e dhënë këtë firmë që është teknike e mund të shpëtonte Partinë Demokratike nga ky risk, apo është një strategji e tij për të shpëtuar ndoshta Partinë Demokratike zyrtare nga dokumentimi i një rezultati të dobët elektoral dhe se ai po pret 15 majin për të pretenduar një rikthim në krye të Partisë Demokratike. Fakti që ai nuk ka dalë të flasë se çfarë mendon, të thotë nëse dëshiron apo jo të firmos, të argumentojë atë që të tjerët po e bëjnë emër tij, ka lënë vend për shumë aludime, gjithsesi risku është real edhe është ende e paqartë të kuptohet se a ka kthim pas ky vendim në rast se kasi nuk vendos një lloj si komisioneri dhe nëse kolegji zgjedhor po ashtu e LPD-n jashtë zgjedhjeve. Ndryshe në këtë rast mungesa e Partisë Demokratike zyrtare, ndryshe nga viti 2019 ku nuk ishte asnjë pjesë e opozitës pjesës zgjedhjeve, edhe LSI-ja asaj kohe ju bashkua vendimit për bojkot, në këtë rast do të mungesa e PD-s zyrtare në fletën e votimit do të ishte një favor elektoral për foltorin e Sali Berishës dhe për Partinë e Ilirë Metës, të cilët do të mund të maksimalisht të përdorin këtë element në favor tyre dhe duke dobësuar atë që është PD-ja zyrtare që zotëron logon dhe vullum, por jo selin. Okej, Siona, të falenderoj për këtë lidhje pas një dite të lodhshme pune, duhet thënë. Faleminderit. Faleminderit. Dhe pas vendimit Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Ilir Meta ka cilësuar histori të mbyllur që në 6 mars atë të Luizin Bashës. Kreu i Partisë së Lirisë tha se shtëpia e tij politike është e hapur për kandidatët e foltores dhe cilësoi koalicionin me Berishën thjesht një formalitet teknik. Ai tha se pas 60 ditësh rikthehet pluralizmi. Nuk dëshiroj më të hyj në një çështje
për Partinë Demokratike, sepse këtë çështje e ka zgjidhur populli opozitar në zgjedhjet e 6 marsit të prekohsh, së pari, dhe së dyti këtë çështje e kanë zgjidhur antarët edhe simpatizantët e vetë të Partisë Demokratike, dhe së treti këtë çështje e zgjidhi edhe gjykata, por mbi të gjitha është një çështje që nuk ekziston më politikisht, nuk ekziston më moralisht, nuk ekziston më as elektoralisht, është një çështje e përfunduar kjo. Pse takon marrëveshje sonë me Partinë Demokratike që drejtohet nga zoti Sali Berisha, ne kemi tashmë marrëveshje, ajo është bërë publike prej disa muajsh, i qëndrojmë sa marrëveshje. Ne tashmë kemi kandidatët tanë të gjithë Shqipërinë të dalë përmes i procesit tërësisht të hapur, demokratik, të pandodhur më parë në Shqipëri, përmes atij të primareve. Partia e Lirisë është e regjistruar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe ecën e sigurt drejt zgjedhjeve që do të mbahen pas 60 ditësh, po kështu kemi përgatitur edhe listat tona të këshilltarëve, siç kemi ne marrëveshje me Partinë Demokratike dhe me zotin Berisha, ka Partia Bashkimit të Njerëzit, kanë forca të tjera politike. Çështja e regjistrimit të kandidatëve është vetëm një çështje teknike. Opozita do të marrë pjesë në këtë zgjedhje, do të jetë përballë Edi Ramës, ai sa do të përdridhet e spërdridhet me gjitha format e paligjshme antikushtetuese që kanë ndjekur, që ndjek për të shmangur opozitën nga zgjedhjet edhe për të luajtur në një fush futbolli pra me portën bosh. Kjo është e pamundur dhe opozita shkon e sigurt dhe me bashkuar se asnjëherë tjetër drejt një fitore historike, që nuk është një fitore thjesht për pushtetin vendor, por është çrronjosja e regjimit më të korruptuar në kontinentin tonë. Jedh pa marrëvesh kush. Pra, 2013 në një arritje historike, ne dolem njerëzit me rrogat më të larta në rajon, me pensionet më të larta në rajon. Njerëzit më të keq paguar ishim ne dikur, jo vetëm në Europë, por nga më të keq paguarit të botë. Në moment e Sali Berisha është duke prezantuar kandidatin e foltores për bashkin e Vau të Dejës. Jemi duke ndjekur atë live. Në kryet vendeve të rajonit. Sot ku jemi? Sot jemi në fund. Jemi 30, 20, 50% mrapa Kosovës. Sot nga Shkodra shkojnë dhe punojnë në Maltëzi. Sepse ai kryeministri Maltëzi vjen këtu e thot, unë thot i rrita 200 euro rrogat. Dhe ky me cinizëm, me qenë se ja than Tiranë dhe e mori si hosten, i tha te ku, i tha në atje, atë uren për... Dhe pas mbetjes jashtë zgjedhjeve të Partisë Demokratike, kandidatëve të foltores pra ushtohen në shanset për më shumë vota, por për këtë Sali Berishës i duhet kërkoj një shtëpi të re. ABC News ka mësuar se një koalicion i ri politik me Metën do të shtohet një marrëveshje teknike me partitë të vogla për emrat e këshillave bashkiak, por për më tepër hollësinë do të lidhem tani me Erneta Shevron, është gazetare jone politikës. Ajo ndodhet në selinë e Partisë Demokratike. Erneta, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, Juli. Atëherë, çfarë është ky koalicion? Cilat do të jenë pjesëmarrët? Cilat janë këto parti të vogla me cilat pritet të bëhet një marrëveshje nga zoti Berisha? Në fakt, Partia Demokratike, zoti Sali Berisha, është ende në një diskutim me një prej partive, ndërkohë që pjesa më e rëndësishme ajo e cila ka të bëjë me përfshirjen e kandidatëve të tij për kryetar të bashkisë, tashmë është mund të cilësohet një kapitull i mbyllur. Pasi sipas informacioneve tona, zoti Berisha ka arritur një marrëveshje koalicioni me Partinë e Lirisë të zotit Ilir Meta, me Partinë Bashkimi për të Drejtat e Njerëzit të zotit Vangjel Durle dhe gjithashtu me Partinë Demokristiane të drejtuar prej Nartë Ndokës. Pra, ky është koalicioni në të cilën Berisha do të përfshi kandidatet e tij të primareve të prezentuar që në fillim të dhjetorit për garën e cila zhvillohet pikërisht 2 muaj, pra në 14 maj, 2 muaj që nga ky moment. Ndërkohë që ndërsa afati për regjistrimin e koalicioneve është pak më shumë se 24 orë, pra përfundon ditën e nesër në orën 24,
Berisha është ende në një çështje diskutimi sa i përket listës së tij për këshilltarët bashkiake. Kjo është edhe çështja më komplekse pasi secila prej partive synon që të ketë një listë më të gjatë të tyre për t'u prezantuar zgjedhësve dhe për që ata të zgjedhin mes më shumë emrave të tyre. Kujtojmë që zoti Ilir Meta javën e shkuar prezantoi listën e plotë të tij për Këshillin Bashkiak të Tiranës, këshillin më të rëndësishëm, dhe këtu u duk sikur Ilir Meta ndau rrugën me Sali Berishën dhe dha idenë që ai do të dalë më vete në zgjedhjet lokale të 14 majit. Megjithatë, aktualisht edhe sa i përket këshillave bashkiak, pra ndërsa koalicioni për kandidatët për kryetar bashkie konsiderohet i mbyllur, për këshillat bashkiak ka ende një diskutim të hapur, jo vetëm mes tre partive të koalicionit, por edhe me një parti të katërt e cila është jashtë parlamentit. Dhe alternativat në tryes janë dy, me të cilave Ilir Meta dhe Sali Berisha do të duhet të zgjedhin. Alternativa e parë është që këto tre partit në përbërit e koalicionit të dalin me një listë vetëm, dhe në këtë moment Ilir Meta do të duhet që të toleroj dhe të lërë hapësirë, pra të rishikoj edhe njëherë listën e ti për këshilltarët të Tiranës, pak të naj që është prezentuar e plot, dhe të hapi një rrug tjetër, hapësirë tjetër për kandidatët që do të doj të përfshi zoti Berisha në këtë koalicion. Por do të shikohet nëse do të pranohet diçka e tillë, pasi Ilir Meta në të gjithë deklaratat e tij ka deklaruar se ai synon që të ketë këshillat bashkiak, duke thënë që duhet të rikthejmë parlamentarizmin në këshillat bashkiak ose parlamentet lokale, siç i ka cilësuar. Por një alternativë tjetër ekziston edhe me një parti tjetër më të vogël, e cila është partia e Ballit Kombëtar Demokrat, drejtuar prej zotit Artur Roshi. Sali Berisha ose koalicioni i gjithë i arritur tashmë është duke diskutuar me këtë parti nëse Berisha do t'i përfshi kandidatët e ti tek partia e cila nuk do të bëhet pjesë e koalicionit, apo do të përfshihet pra tek koalicioni. Ky është një teknikalitet i cili nuk është arritur ende dhe presim një rezultat final ditën e nesër, me kur do të duhet të ketë një konkluzion. Megjithatë, sipas informacioneve duket që alternativa ose mundësia më e madhe është që kandidatët të përfshihen, të kandidatët e Berishës për këshillat bashkiak të përfshihen te pjesa e koalicionit. Megjithatë, diskutimet nuk janë të mbyllura ende dhe mund të dalin pikërisht me tre parti koalicionit, të cilët do të mbështesin kandidatët e Berishës, dhe një parti tjetër jashtë koalicionit e cila do të përfshi në të emrat e Berishës për këshilltarët bashkiak. Ditën e nesër me orën 24 mbaron afati dhe gjithë procedura duhet të jetë e qartësuar, e zyrtarizuar dhe do të regjistrohet në KQZ. Gjithashtu janë edhe elementet të tjerë të cilët kanë të bëjnë me partinë drejtuese të koalicionit, e cila nuk do shumë nuk kuptohet që do të jetë partia e Ilir Metës, partia më e madhe që është në parlament me 3 deputet, ndërkohë që janë edhe pjesa e simboleve, pjesa me e emrit të koalicionit, pra janë disa teknikalitete të cilat do të duhet të finalizohen deri nesër, dhe nesër të kemi një vendim të deklaruar. Zoti Berisha dje deklaroi që ditën e sotme do të kishte një komunikim të vendimit të tij sa i përket koalicionit, por megjithatë kjo gjë nuk ndodhi. E pam edhe nga fjala e tij deri në këto momente në vaun e dejes ku ai prezanton kandidatin për kryetar bashkie Zefilën, nuk përmendi elemente të këtij koalicioni. Megjithatë i qëndroi deklaratave të tij kundër qeverisë Rama dhe faktit që ai do të jetë pjesë e zgjedhjeve. Erneta, dhe me që jemi tek shtëpitë, në fakt zoti Berisha është duke gjetur shtëpinë e tij të re politike, por përsa i përket shtëpisë fizike, apo e liron zoti Berisha selinë e Partisë Demokratike? Kjo në fakt nuk kemi pasur pritshmëri që do të ndodhë që në momentin e parë që gjykata e apelit dha vendimin e saj për logon dhe vullën e Partisë Demokratike, pra që ato vazhdojnë t'i takojnë zotit Enkelej Dalibeaj, po ndërsa Berisha nuk ka lëvizur saj përket qëndrimit e ti që ai nuk do t'a lëshoj selinë e Partisë Demokratike, zoti Alibeaj ndërkohë kemi parë që është në kërkim të alternativave të tjera. Ai ka zhvilluar mbledhje në një prej hoteleve të Tiranës, ndërkohë që kemi mësuar që ka marrë zyrë me qira në një hotel tjetër i cili ndodhet pranë në kryesisë së kuvendit, aty ku zhvillohet aktiviteti kryesor parlamentar. Okej, Erneta Shëvruja, falenderoj për raportimin.
Ndryshojmë temën e informacioneve. Një nga drejtuesit e lartë të Renea së shoqëruar në policinë e Tiranës, ai u kap në makinë me një shumë të madhe parash, në lekë dhe në valutë. ABC News mëson se nga vëzhgimi i policisë rezulton se ai shoqëroi me një person që dyshohet se ka lidhje me atentatin në zonën e Don Boskos. Arrestohet në Tiranë një efektiv i forcave Renea. Në prang nga uvut 43 vjeçari Altin Morina me detyrë shefi stërvitjes në këtë repart. Hetimet për të kishin disa muaj që kishin nisur. Burimet të sigurta nga grupi hetimor thanë për ABC News se gjatë kohës që ja ishte mbajtur në nënvëzhgim, është shoqëruar me persona të inkriminuar. Të njëjtat burime sqarojnë se një prej tyre është një person i dyshuar që ka DNA apo lidhje me atentatin e së dielës në Don Bosco. Ky nuk është rasti i parë ku punonjës të policisë së shtetit shoqërohen me persona të inkriminuar. Kujtojmë këtu rastin e oficerit të operacionales Jeton Lami, i arrestuar për shpërdorim detyre me akuzën se shoqëronte të shumëkërkuari Nervis Martinaj, i cili rezulton i zhdukur që prej gushtit të vitit të kaluar. Zyrtarisht policia thotë se oficeri Reneas u arrestua për tre vepra penale, pastrim parash, shejet të ardhurash dhe shpërdorim detyre. Mes ditën e së martës, Morina u kap duke lëvizur i vetëm me një automjet Audi në zonën e njohur si Kodra e Diellit. Gjatë kontrollit në makinë u gjet një qese plasmasi, brenda së cilës ndodheshin shuma prej 113.000 eurosh, 290.000 lekë të reja dhe 80 pound, të cilat u sekuestruan në cilësinë e provës materiale. Oficeri Reneas është marrë në pyetje nga kolegët e tij, por nuk ka deklaruar për origjinën e parave apo se kujt i përkasin ato. Dhe për të mësuar më shumë rreth hetimeve për këtë efektiv të Reneas, do të lidhem tani me kolegen Xhensila Kodra. Xhensila, mirëmbrëma. Cilat janë të reja që ti ke mësuar deri tani për sa i përket hetimeve për efektivin e Reneas? Duke qenë se vetëm pak orë më parë, gjatë ditës së sotme, është arrestuar nga kolegët e tij në fakt edhe efektivi i Reneas, 43 vjeçari Altin Morina, është bërë Morina po është bërë i mundur edhe për disa herë që të merret në pyetje nga ana e grupit hetimor apo nga ana e oficerëve të policisë gjyqësore, por të paktën në 2-3 rastet kur është tentuar të merret në pyetje në lidhje me shumën e parave që ju gjetën në makinë, konkretisht me 100.000 euro, 113.000 euro, por edhe pound dhe lekë shqiptare, të cilat ishin të futura në një qese plastmasi në automjetin tip Audi që ai ishte duke lëvizur. Por ajo në fakt që ka pohuar deri më këtë kohë, nuk ka dhënë asnjë, edhe pse ka dhënë shumë pak deklarime, nuk janë deklarime të vlefshme për grupin hetimor. Çka dyshohet se nga veprimtaria e jashtëligjshme e oficerit të policisë 43 vjeçari që punon në repartin e forcave të ndërhyrjes të Reneas, ndërkohë kjo është e vetmja pista tani që po hetohet nga ana e policisë për tre akuzat. Dyshimet se mund të jenë përfituar nga veprimtaria kriminale. Ndërkohë nga ana tjetër, vetë 43 vjeçari para kolegëve të tij nuk ka dhënë shpjegime se kujt i përkasin apo se si janë përfituar kjo shumë parash. Fillimisht burimet shumë të sigurta nga grupi hetimor konfirmuan për ABC News se fillimisht këto hetime janë kryer duke u përgjuar nga operacionalia e drejtorisë së përgjithshme, por edhe një grupi posaçëm në SPAK, por duke qenë se ditën e sotme deri më tani ka pasur vetëm fazat e dyshime dhe verifikimeve dhe për të shoqëruar, por ditën e sotme në momentin që ka pasur një urdhër kontrolli dhe një urdhër shoqërimi për oficerin 43 vjeçar, në fakt në momentin që është kapur me shumën e parave në automjetin luksos tip Audi duke lëvizur në zonën e Kodrës së Diellit dhe me shumën e parave brenda këtij mjeti, menjëherë është bërë me urdhër edhe të prokurorit është bërë arrestimi në flagrancë. Fillimisht kjo dosje tashmë po i kalon prokurorisë Tiranës, por pritet që për shkak të tre akuzave, konkretisht dhe ajo e pastrimit të parave dhe fshehjes të ardhurave, po ashtu edhe shpërdorimit detyrës që po hetohet ai, pritet që kjo dosje t'i kalojë sërish SPAK-ut. Okej, Xhensila, të falenderoj për raportimin. Fation Murati, i cili ishte shënjestër e atentatit, rezulton se ka sfiduar disa herë policinë, edhe pse duhet ishte në arrest shtëpia. ABC News ka mësuar se i ka dalë disa herë jashtë shtetit, duke u regjistruar në sistemin TIMS, ndërkohë që policia nuk ka reaguar për arrestimin e tij. Fation Murati, një personazh i njohur për drejtsinë shqiptare, i dyshuar si pjesë e një grupi kriminal që po hetohet me mas arresti shtëpiak për arrëmbajtje pa leje,
nuk e ka as pak problem të lëviz lirshëm në hundën e policisë shtetit. Atentati në lokalin e ti në Don Bosco nxerr në pa lëvizjet e lirshme që a i bën brënda i jashtë teritorit shqiptar. Burimet e sigurta kanë për ABC News se nga verifikimet që është bërë në sistemin Teams, ka rezultuar se 32-vjeçari e ka thyer masën e sigurisë arrest në shtëpi dhe më datë 19 janar të këtij viti ka udhëtuar nga vendi ynë drejt Kosovës. Në dhjetor të vitit të shkuar, gjykata e Tiranës i ndryshoi atij masën nga arrest në burg në arrest shtëpie, 2 muaj pasi ishte arrestuar. Murati është rikthyer sërish në vendin ton. Më datën 7 mars policia e gjeti në shtëpi, por 5 ditë më pas, mbrëmjen e 12 marsit kur ndodhi atentati në lokalin e tij, Murati nuk u gjet në banesë. Dyshohet se ai është larguar sërish nga Kosova drejt Turqisë. Lëvizjet e tij brenda jashtë territorit shqiptar ngren dyshime për kontrollet e oficerëve, jo vetëm në pikat kufitare, por edhe ata që kanë për detyrë të mbajnë në vëzhgim personat me masë sigurie me rrezikshmëri. Ndërkohë, në lidhje me hetimet për atentatin ku mbeti e vrar banakeria Mimoza Paja, dhe u plagosën 6 të tjerë me styre dhe mbesa e viktimës, hetuesit kanë sekuestruar rreth 30 kamera sigurie që mund të ndihmoj në identifikimin e autorëve. Dëshmitarët okular kanë pohuar se nuk kanë mundur të shohin autorët pasi ishin të maskuar. Në pyetje është marrë edhe vëllai i Fationit Ervis Murati. Ai ka pohuar se shtrirë në tokë sapo ka dëgjuar të shtëna dhe kur ka dalë jashtë autorët ishin larguar. Për të zbuluar atentatorët, hetuesit kanë vënë në përgjim të paktën 30 numra celulari, por deri më tani nuk janë përfituar të dhëna, pasi këta numra rezultojnë të fikur dhe nuk kanë pasur komunikime në to. Policia sekuestroi 23 gëzhoja dhe 3 kalashnikov që u zbuluan në makinën BMW me targa të huaja që autorët dogjën në likmetaj të fushkrujes. Pista kryesore që pohetohet është ajo e hakmarrjes dhe përplasjes mes grupeve rivale. Pas këtij atentati mendohet se qëndrojnë antar të grupit të Ervis Martinaj të zhdukur që prej muajit gusht të vitit të shkuar. Fation Murati u dyshua si një nga organizatorët e atentatit në Fushkruj, ku vran nipi Ervis Martinaj, Brillant Martinaj. Rikthehemi pas një ndërprerje të shkurtër. One Albania prezentoi sloganin, markën dhe identitetin e ri. Dita e verës në Tiranë u vesh me ngjyrat lila dhe të verdhë, duke përcjell energjinë dhe pozitivitetin e ditës. Në një konferencë për shtyp, përfaqësuesit e lartë të kompanisë ndan vizionet dhe ambicjet e operatorit One.
One Albania prezentoi sot imazhin e ri të kompanisë përmes aktiviteteve të shumta në qytetin e Tiranës. Përmes konferencës për shtyp, One Albania prezentoi sloganin, markën dhe identitetin e ri. Imazhi i ri përfaqëson pozicionin që operatori One Albania synon të ketë në treg për të vënë në qendër nevojat e klientit. Ne që punojmë në telekomunikacion e kuptojmë që çdo ditë nevojat e klientëve vinë në zhvillim e sipër. Prandaj dhe One Albania është gjithmonë proaktive për të gjetur zgjidhje inovative të cilat mbështesin këto kërkesa të klientëve tanë. Edhe identiteti markës së re, në fakt, do të tregojë pikërisht këtë. Duke përfshirë logon, ngjyrat dhe sloganin tonë të ri, One për ty, ne duam të tregojmë që përkushtimi ynë është për të pasur konsumatorin në qendër të vëmendjes dhe për të ofruar cilësinë më të lartë të shërbimit. Përfaqësues të lartë të kompanisë ishin të pranishëm për të ndarë vizionin dhe ambicien e operatorit One për të qenë të parët në rajon si pjesë e grupit hungarez 4IG. Kemi një plan për të qëndruar në një periudhë afatgjatë në Shqipëri. Ideja jonë për 10-vjeçarin e ardhshëm është një vlerë prej 200 milion eurosh, të cilat do të investohen për sa i përket shtrirjes së rrjetit 5G dhe investimeve në spektrin e frekuencave. Të marke kemi prezentuar dhe në Malin e Zi. Gjatë mesazheve tona nuk do të thotë që jemi të përsosur, por ajo që ne mundohemi të bëjmë është që të jemi një markë që punon për kënaqësinë e klientit. Sapo kemi ardhur në Shqipëri, kemi parë një vend me popullatë të re dhe ka nevojë për investim. Prandaj Shqipëria ishte një nga zgjedhjet tona të para. One Albania është rezultati bashkimit të dy operatorëve të parë, përkatësisht Fix dhe Mobile, dhe trashëgon një infrastrukturë shumë të zgjeruar të rrjetit të antenave dhe të fibrës optike. Teknologjia jonë në këtë moment në pjesën mobile, në pjesën celulare, është më shumë se 1100 stacione bazë që mbulojnë të gjithë Shqipërinë. Mbulojmë më shumë se 99% të shqiptarëve që kanë lidhje me sistemin e lartë të celulare. Teknologjia jonë është e fuqishme, përshtatet plotësisht me kërkesat dhe me standardet e reja dhe është e gatshme për 5G. Rrjeti jon fix është më i madhi në vend, kështu që kemi më shumë se 5400 kilometra fibra optike që mbulojnë 230.000 familje. Fal organizimeve nga One Albania, dita e verës në Tiranë u vesh me ngjyra lila dhe të verdh, duke përcjell energjinë dhe pozitivitetin e ditës. Përveç aktiviteteve të shumta të One Albania në sheshin Skënderbej dhe në blok, dita e verës kulmon me shfaqjen e 500 dronave, e cila është e para në rajon dhe më e madhja në Europë. Dhe për gjithë lajmet e fundit, na ndiqni në faqen tonë të internetit abcnews.al si dhe në radio ABC 105FM. Mos harroni, pas pak takimin me Artur Zhej në Lufta dhe Paqja, ndërkohë do ta mbyllim këtë edicion informativ me pamjet e shfaqjes më të madhe të dronëve në Ballkan, me një USC dronësh të cilët kanë ndryshuar digën e liçenit artificial gjatë mbrëmjes së sotme. Bashkëmirupafshim.